Në ring është skuadra e mbetur e Sidritit. Kemi ngelur nga skuadra e Sidritit me anën Majlindën, Fabion dhe Lorencin në shtrada jote Sidrit për të zgjedhur dyshën që do të këndojmë tani. Automatikisht zbulojmë edhe dyshën që do të këndojmë më pas. Në përgjithësi gjithmonë kam pas atë parimin që publiku të arrit kuptoj realisht se kush vlen më tepër. Dhe jam munduar të përngjasoj ngjyrat vokale, peshat vokale, emocionet, mënyrën se si perceptohen materialet. Materialet deri diku të njëjta, por edhe kjo nuk është gjithmonë dorën tonë, sepse tek e fundit përplaset nganjëherë mund të mos jenë shumë barabarta, sepse ato janë antarët, konkurrentët që kemi në grup. Në këtë rast unë do doja të përplasja mendimin e Sidritit. Do ta mësojmë pas publicitetit. Përplaset nganjëherë mund të mos jenë shumë barabarta, sepse ato janë antarët, konkurrentët që kemi në grup. Në këtë rast unë do doja të përplasja dy vokalet në gjirur që janë praktikisht në ekstremet tua, dhe është Lori, Lorenci dhe Fabio. Lorenci dhe Fabio do t'jenë për balë njëri tjetër. I need to know now. Si e detyrum se s'bën me përplas zanin? Po përjetoj shumë të papritura në të The Voice, dhe një nga këto dhe shumë rëndësishme është faza ku jam tani knockout. Ndihem shumë i lumtur për vetë fatin se jam në teçën e më të mirëve, le të themi, që për mua si fa bërë shumë. Can you love me again? Oh. Stop, unë, ja, se, ka këtë gjaka, po, ki parasysh, kur të thehesh në sopë për herë dytë, do rritësish, po unë e duat ngjyrën në fillimi që ti e ke ashtë bukur. Ka një si frushur, atë e ka gjithë që bëmë veçandim. Po, rrish, 2 vjetë pa folë nuk e shkolla, e? A ishte shumë interesant, se kështë gjurë një jërë të më të në tipa, si puna, si kështë Fabio. Dhe realisht nuk digja, nuk di ku i ti atriboj në gjyën e ti, interesant dhe të vokalit. A problemi që mund të këtë kalu me kordat, apo se fështirë dhe më thanë tjetë një ngjyrje, kash normale, dhe më në përgjësi e kanë zërat e zi. Normalisht, me ngjyrje. Nuk e di. Zëvërën e ka shumë fuqishëm. Në moment një që të ndonë, pak të në shumë të pa mikrofonum. Mos arra, është gjitha i trup. Po, duke të në. The only fool's gone, I shook the angel and you. Now I'm rising from the ground. Exagero pak. Rising up to you. Përsej përket konkurentëve, mund të them që do kisha dashur të bija në duel me Casey-n për vetë faktin se kemi dy këngë hit dhe do ishte një duel i bukur dhe interesant mbi gjitha. Konkurrenti që nuk do doja të bija në sfidë me të është Ana për vetë faktin se kemi grua shumë si të mirë me njëri tjetrin. Bën kontrastimin, strofa e parë shumë e mirë. Në të dytën ti s'mund të jesh më poshtë, prit e zot më poshtë se sa emocioni i herës parë. Që i do është villosh, u rritë, u futë orkestracioni, u shtu në elementat. Ju a thamë gjithmonë këtë bani kontrastim. Së mund tjetë strofa e dytë si strofa e parë. U futë ritmi. Do e thush ma me potencje, ma e bindu në atë qatu. Ky, në fakt, pëlqeu djutë. Se di. Si punin, edhe unë pëlqen. Jo se s'pëlqen të tjera, dar s'pëlqen të përgjithsim pëlqen. Edhe unë e dija që do i pëlqen Altinit. Nuk e zjadha. Unë dija që do vinë Altini këtu, ja. E po imaginoja. Emocionet në këtë fazë generalisht shumë të forta, është më tepër për faktin që nuk e dim se me kë do përballemi. Dhe jemi në një fazë ku kemi krijuar dhe shumë miqësi me njëri tjetrin, dhe është pak e vështirë. Do goxha energji si kanë. Do të pak çerrje zërin, nëse ke mundësi, kështu që. Jo, e bura, e bura ka, domethënë është ngjyra e tij. Dhe sepse normalisht i vjen ai background rock and rollit i pastër, po ta shohësh unë jetën e përditshme është. Gallat, komplet. Mm-hmm. Jo rrasysh, ten sken, se çam ka një frenim. Ideja është që ai duhet të tregoj 100% që në sken, kupton edhe ti normalisht e di më mirë që duhet ti pa mposhtë këtë pikë. Me pas ka pikë të dobët të temi. E lu flasë, do në gjithmonë loja bëtë të ana psikologjike tashme, ata që janë të realizuar vokalisht. E marë, ka, shiko, si të ka bëtë e eksperienca? Normal, jo, e ka eksperiencen. Jo, eksperienca në sensin e asaj lishmësis, që të ti do që në skenë, do mënë stepet pak sa. Në përgjësi e ka në gjithë. Duvek!
e fillohen fillim i qeshur dhe nuk është problemi vetëm me qesh për anën vizuale, domethënë për publikun, për kamerat e tjerë e tjerë. Kërkoj vazhdim me kërkuat qeshe tingullin, tingullin qeshe. Sepse duke qeshti, ngrita të aparatit, ajo gjuza e vogël që i themi ne. Edhe kurse te pjesa sepse rrezohesh, nuk është kusht. Detyrimisht, me që ul melodia, edhe ke nota më poshtë, ti këndon më poshtë. Jo më burr, jo, vazhdo. Tingullin qeshe, tingullin do e qeshesh edhe notën më të ultë të tesiturës tënde. Doja të bija me Donikën, sepse për mua është një vokal shumë i veçantë dhe nuk e di ndoshta do ishte diçka interesante. Nuk do doja të bija me Fabin, sepse kam krijuar një shoqëri shumë ngushtë me të dhe do doja që të dilja në netet live me të. Now I've done wrong, left your heart on, stay what devils do. Took it so long, the only fool's gone. I saw the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Feeling all the strength I'm found, there's nothing I can do.
Bravo Fabio. Bravo Lorenzo. Tani Steveni nuk kam patur ndonjëherë mundësi ta dëgjoj, ama më erdhi komplet e atmosfera e Mrs. Doubtfire. Dude, exactly. No, sa më. Exact është ajo. Get out of my way. Së mos kur i vajtja atmosfera. Genti, po e një ti. Po e ma kujtoj Robin Williamsin, i cili është fantastik edhe pa i vdes vitin e kalum. Me gjithat, ke një version tjetër. Është më ult, me një vokal më të plot, nuk është ashtu i nalt, i kanë ndryshuar disa nota për me shtim rana karakterit, thënë pëlqej shumë, është ndryshe, edhe është super. Bravo. Lorenz. Fabio, me të vërtet, edhe me Sidin e diskutonim a herët, e ka një ngjyrë shumë, shumë, shumë të mirë. Me të vërtet shumë të pasën, edhe të bom për vete me njerë të blenë me atë në gjyrë. Ke një përbalje e fështirë për me vendosit, nuk e di që a keme bo? Jo, unë do të kisha dashur dhe nuk e di nëse bëj gabim që e them këtë gjë, sepse e di fort mirë që në sezonet e kaluara ishte ai varianti që kishe drejt të kthej edhe një. Dhe unë po e them me gojen plot, duke dashur njëkohësisht të rregoj edhe verdiktin tim. Vjen shumë keq, por duhet marr vendim. Fabio është ai cilin do të kisha dashur ta ktheja mbrapsht. Unë këtë rast jam i detyruar të shkoj me Lorenzin. Lorenzi, vazhdon të jetë me ne në The Voice, shkon në Netet Live. Jam shumë i lumtur, vjen shumë mirë që u përplasa me Fabion. Nuk di çfarë të them. Faleminderit. Jam i mërzitur për vetë faktin se do të mbëlqej të vazhdoja prapë, po unë jam fitus në vetën time, se bon, fitova sfidën me vetën time përse i përket zërë. Edhe ju falenderoj jashtë zakonisht shumë se dritën për çdo gjë, çdo fjalë të mirë, çdo fjalë të keqe që më ka thonë, që s'ka ndonjë, që s'ka ekzistuar, por që ka qenë gjitha për në favorin tim. Faleminderit shumë për çdo gjë dhe vështirësi. Jam shumë i lumtur.